Në 14 mars të vitit 2001, në sheshin e Tetovës, në organizim të shoqatës së të burgosurve politik shqiptar, Unionit të studentëve të Universitetit të Tetovës, Forumit të gruas shqiptare në Maqedoni dhe Forumit për mbrojtjen e të drejtave dhe lirive të njeriut me seli në Gostivar, u mbaj tubimi në përkrahje të krismave të para që tashmë kishin filluar në disa vise shqiptare në Maqedoni. Shumica e tetovarve që kanë qenë prezent në këtë protest dhe që të njëjtën e kanë gjekur edhe përmes mediave elektronike, tashmë ende e kanë të freskët fjalimin e bashkim mashkullit nga shoqata e të burgosurve dhe të përngjekurve politik shqiptar kur filluan krismat e para në kalan e Tetovës. Dhe të mos mendojnë vetëm për kultuqe, ata nëse nuk janë në gjendje të bindin për dronin e tyre Maqedonë, se Maqedonina nuk e stabilizon ardhje e ushtrisë bulgare dhe asaj sërbe në kufi, por ndrimi i kushtetutës në drejtim të avancimit të drejta shqiptarve dhe të dalim nga që sistemi që vizis. Kësaj date e deri në përfundim të zhvillimeve luftarake në Maqedoni, Tetova do të shëndrohet në një vatër të luftës, ku jetën do të japin shumë luftëtarë të ushtrisë shërimtare, kombëtare, por edhe viktima nga popullata civile.